Që prej prezencës time tek studioja e një këngë për ty, përpara se të fillonte Pardon My French, më pyetja Adi, Olsa Veta është për punë. Po çfarë rëndësi e ka në fundit, ose di çfarë them unë kështu? Në jetën time të përditshme kam kaq shumë adrenalin sa kush do më zëvendësoj këtë adrenalin, welcome. Okay. Ose më japi më shumë se sa kam, praktikisht. Okay. Pra viti ka nisur qet. Njerëzit që duan të ofrojnë adrenalin. Sa po e dëgjuan këtë gjë? Pardon my friend.